Gnilin, po, si për... shqytetar i thjesht amerikanë? Po, Lenin. për Vitovdanin, pra që i ka festuar heroin serb. Po, totalisht e pa kuptim, preonis ti. Ai më duke se tash ka hy në sferën e personalis shumë me gjithdo gjithë që prezentuat prej Kosovës, në veçan ti për shqiptar. Edhe po mendoj që si ka bon deras krejt kasaj politike që po mundohet prej dikujt të në Kosovë mande me ushty, me u karakterizu si amerikane. Grenelli tash është një qytetar i thjesht amerikan, i cili po tregon mendimet e tia që nuk janë përputhshmëri ose nuk janë krejt miqësore me aktualitetin edhe me rrethonat në Kosovë. S'kan qenë ndoshta edhe pak më herët, po ka qenë pak më ndihshme situata se ka qenë përfaqësues si presidentit amerikan. Mm-hmm. Tash si i thill. Ndoshta është mirë ai me mësim historinë. Në domenin e saj zonë ansarin. Po, ma në fund ma gjujtë e topi. Qemi mos, Paso, Alba, të lutë. Jo, ajtë që gjuja topin edhe leta vazhëm përgjigjen për Grenellin. Pra me topin... Ajde. Me topin... Pse, këtë të po përzinë? Se, nuk është përzinë që më thaj! Kjo ke ndërhyrje, me ndove që nuk mojmi marrë. Kjo, kjo i falje. Në shtë në morë, në gjithë.